Ndryshe nga sa pretendohet se prona në emër të investitorit strategjik Artan Gaci, bashorti të ish ministres Olta Gjaqka, është falsifikuar nga shtedas i stavri më hili, nga jetimet e prokurorve, skandali rezulton edhe më i matë. Jo vetëm marje kompetencave të kshilit bashkijak e falsifikim dokumentesh, por në skandalin e grabitjes e pronës, përfshijet edhe prokurorie e vlorës. Si pas dosje setimore, personat e interesuar për marjen e kësaj prone kanë falsifikuar dhe numrat e protokollit dhe kanë marrë akses në do dokumentet që këshili i qarkut i ka dërguar prokurorisë të vlorës, dokumente këto të konsideruar asi sekret jetimor. Në datën nënti shtatit 2019, prokurorje e vlorës i kërkon informacion këshillit të qarkut bi pronat në zonën e livadit himar, e shkresa mba numërin e protokollit 1472 dhe këthimet e përgjigjeve nga këshili dërguar prokurorisë mba numërat e protokollit 1472 fraksion 1 dhe shkresa e dytë mba numërin e protokollit 1472 fraksion Region 2, por duket se informacioni dhe dokumentacioni për këto prona veç në prokurori kanë bërritur edhe në dorën e stavri më hilit, i cili më pas i ka dorëzuar në bashkine i marës me falsifikimet e nevojshme si pas interesit në favor të marjes të pronës. Si pas prokurorve të spak, prona për të cilën prokurori e kërkoj informacion nuk ka lidhje me parcelën për të cilën u kryen falsifikimet, por pikpyt janë ngrijet në bifaktin se si kjo korespondens mes së këshilit të qarku dhe prokurorisë vlorës ra në duart e më hilit, goros dhe personave të tjerë të interesu vendosur për marrjen e kësaj prone. Dokumentet dhe numrat e protokollit dërguar prokurorisë së Florës përfunduan në bashkinë Himarës, e cila më pas me firmë të Jorgo Goros avancoi praktikën e dhënies së pronës prej 5500 metër për interes të stavri e fotomohillit, që më pas ia dorëzuan Artan Gaçit, i cili ndërkohë kishte nisur pranë qeverisë praktikën e marrjes së statusit të investitorit strategjik. Prokurorët e SPAK shkojnë më tej, duke theksuar se bashkia e Himarës avancoi praktikën shkresore mbi këto dokumente, pa njëherë përgjigje nga kshili i qarkut, por pas e arruar, betet fakti nëse këto dokumente që u morën në dorëzim nga bashkja Himarës, dollën nga kshili i qarkut, apo nga prokuroria e vlorës për të mbyllur kështu edhe ciklin e personave të përfshirë. E një tjetër pikpytje që ngrijet, është fakti se si një qytetari thjesht, si Stavri Mëhili, arriti të vinde në lëvizje jo vetëm bashkin e Himarës e këshillin e qarkut, por të siguronte edhe korespondencen mes këshilit dhe prokurorisë vlorës, që më pas do të përdore si qelsi për zgjidjen e ngërë të marje së pronë e për mëtepër kur kjo korespondens përbën një sekret e timor. E gjithë praktika e grabitjes së pronës u finalizua nga të gjitha institucionet bërna 5 ditve që më pas do dishitej Artan Gacit bashortit të ishë ministres Olta Gjachka, i cili si pas dokumenteve rezulton t'i ke disbursuar para prakisht një pjesë të parave familjes më hilëj.